Deixa eu apostar. Hello. Hello. Zaza të ti vjet. Duelan me të Tibetinit. Hajde, praj. Bravo. Hajde lokë. Bravo. Hajde lokë se ti vjen. Bravo. Po shumë të tentativa. Me të Azija. Gati mrin. Bujar. O bujar. Që të kanë kumë të flemu? Ha?
Też mi subiśmy, tu mam kasy, mutki, kasy, pomysły. Good, good. A mo, piec ja w ogóle, to są mutki. Interesanta. Mo, to jest hitin lesi, dyko nal, dyko taj rasi, dyko tije të kurzy knej. A shtreqe për kjen? Hello. Who's willing to pick at the depth, that's all. Who's willing to pick at the depth? I'm going to go in the depth in the van, can you? Who's that? But the push, this one's the push. When he's on the shoot, he's going to push it. He's going to push it. Shkës kënë, po. Asë, kërë të marrë të asë. Këtë e më folën, pata. Në gugu i që të. Qoftë, në qoftë. Ka shku më fojtë t'ingë.
kaloj, a? Jo, me dalë, delë të gullë. Hello. Hello. Hi, how are you doing? How are you? Domoj, tas moj. Ti gjosa. Tut shom në zot. Zoj të po pata. Dyt. Këtë kënë të sa. Ka vështirësi që të bëj sa. Do të shkojmë në një lokacion. Mish, vetë di bollë, po më bëra një çfarë.